por 60 ditë me radhë, mira protestues të ardhur nga qytetet e ndryshme të vendit, kanë qëndruar dhe po qëndrojnë në çadrën e protestës së opozitës përpara kryeministrisë. Por, teksa sheh nga afër secilin prej protestuesve, ajo çka të bie në sy, në 2 muaj qëndrim, është lodhja dhe rënja optimizmit. Prania në çadër e grupeve të ndryshme të interesit, rrit hera herës besimi se i qeveria do të tërhiqet dhe opozita do të dalë fituar në këtë betejë. Madje, sekretari për aksionin qytetar në Partinë Demokratike, Ervin Salihani, thot se pavarësisht kësaj, protesta do të vijoj dhe se ajo do të shtrihet edhe në Kavaj, por pa zhvendosur çadër nga kryeministria. Në Kavaj do të jetë një protestë mbar popullore, thirrur nga Partia Demokratike, pa asnjë dilem që çadra do të rri këtu dhe do të qëndrojmë në protestë, në rezistencë dhe në qendres, siç e keni parë, paqësorë për të kërkuar të drejtat e qytetarëve shqiptar për të qëndruar për një kaos, për zgjedhje të lira dhe të ndershme. I pyetur për qëndrimet e ndërkombëtarëve, Saljani thotë se rëndësi për Shqipërinë dhe shqiptarët ka organizimi dhe realizimi zgjedhjeve të lira e të ndershme. Unë nuk kam gjuar asgjë që të jetë shprehur kundër çadrës, por kundërshtazi kanë thënë që duhet dialog politik, por dialogu zhvillohet në institucione. Dialog do të thotë që pasi ka një problem, shkohet dhe dialogohet me spalva, apo jo. E pranojnë që është problem, thonë që duhen zgjedhje të lira dhe të ndershme, por e vetmja pikë ku ndahen, thonë që duhet që të bëhet në institucione dialogu apo debati. Dhe ne nuk jemi kundër kësaj. Ne jemi në çadër për shkak se nuk dëgjohemi nëpër institucione. Përkundër qëndrimeve të palëve, çadra e protestës vijon të qëndrojë në shesh dhe qindra demokratove ju duhet të vinë nga qytete të ndryshme për të qëndruar me turne me qëllim që çadra e protestës të mos mbetet bosh.